Mirë bërë se ndryshe do përfundoje si babale Sahlivani, që tani shtyn me raporte gjyqin për vendimin e forcë prerë. Por unë nuk e keni mësuar akoma ju se çfarë problemi keni me mua. Unë duroj shumë. Do kemi edhe i bafashin tjetër bashk. Pak javë më parë, kryeminist Rama paralajmëroi gjatë një seance në kuvend atë që ndodhi këtë të njëjtë dënimin politik me burg të deputetit të Partisë Demokratike Ervin Saljani. 3 orë pas vendimit të paraprgatitur të gjykatës së apelit, shefi i qeverisë përmes një reagimi në rrjetet sociale konfirmoi autorsinë për dënimin e ligjvënësit demokrat. Sot u ushtrua për herë të parë nga gjykata e vendit e drejta e sankcionuar në ligj për dënimin penal të kategorisë më të neveritshme të shpifjes, kallëzimit të rrem, lidhur me një histori që përpara disa vjetësh tronditi mbar opinionin publik përmes një inskenimi kriminal kundër drejtuesit të procesit të reformës në drejtësi dhe vetë Partisë Socialiste, si forca udhëhese e asaj reforme që prodhoi armiqësinë e paepur të të trembërve nga një drejtësi e re. Teksa në reagimin e sotëm Ediran Mali cilësoi Fatmir Gjafajn si drejtues të procesit reformës në drejtësi, shefi i qeverisë ka shmangur faktin që si pasojë denoncimit Ervin Saljanit Geron Gjafaj, vëllai i ministrit të brendshëm, u ekstradua në Itali për të shlyer dënimin me burg të dhënë nga drejtësia italiane për trafik droge. Po ashtu Ediran Mali shmangu edhe faktin tjetër që ky denoncim çoi edhe në dorëheqjen e Fatmir Gjafaj nga posti i ministrit të brendshëm me 27 tetor të 2018-s dhe vendosjen e tij në pjesën humse të listës së kandidatëve për deputet Partisë Socialiste. Handikap të cilin Gjafaj ka përceu me ndihmën e Erjon Veliajt, pak ditë pas largimit të Gjafajt nga kabineti, Edi Rama gjatë një takimi partiak në Lushnjë nuk i kurseu mesazhet kërcënuese për ato që sot e shuan drejtues procesit të reformës në drejtësi. Në një herë kështu kemi në një shok që thotë unë jam njëri i lirë, jo mëse si e njëri i lirë, je njëri i lirë, ta thua shtu, ta diskutojmë tu, po si e njëri i lirë, dash atje dhe ti gjuash me gurë shpis ku jemi bashkë, s'ka kuptim. Që të dalisht të gjuash me gurë shpis, x se si e pjesë shpis. Në reagimin e sotëm, Edi Rama paralajmëroi opozitën se kjo nuk do të mbarojë vetëm me dënimin Ervin Saljanit. Nuk jemi dhe s'do të jemi kur gati të tërhiqemi nga procesa gjyqësore kundër shpifësve të veshur me kostume e flamuj partiak dhe të armatosur me urrëtitjen përçarse e atë nxirëse që prej 34 vjetësh prodhon jashtë nxjerrjet më të neveritshme të gojës. Deputeti demokrat Ervin Saljani u dënua me një vit burg nga gjykata e apelit pas denoncimit të tij për përfshirjen e vllajit të Fatmir Gjafajt në trafik droge dhe dënimin e tij nga drejtësia italiane.